Afaristët ankohen se po ballafaqohen me probleme të shumta për shkak të krizës politike në vend. Afaristi Xhemail Dauti theksoi se dëmet që janë shkaktuar nga kriza politike janë evidente dhe se sipas tij ajo po ndikon drejt për drejt në zhvillimin e biznesit. Që sinjalet kemi kanë filluar të hetohen në rrëmjen e konsumit, sidomos muajin mars dhe prill, ka neglizhencë në qasjen e institucioneve shtetërore, sidomos në aspektin e sigurimit të lejeve të lloj-llojshme o të importit të kontingjent, me sigurimin e lejeve të lloj-llojshme të ndërtimit, ngjecit të marrjes së licencave dhe shumë e rrallë. Edhe afaristi Nexhat Shahini shprehet i shqetësuar se kompania e tij po ballafaqohet me probleme nga më të ndryshmet. Tani me qeverisjen tani si ndodhet, bukvalisht stagnon gjithçka. Ka rramje edhe në qarkullim, ka edhe probleme me kërkimin e dokumentave në për institucione ku nuk funksionon asgjë. Për një transportus i cili bën një investim 100.000 euro, na duhet në përmjet odës ekonomike deri të ministri të bëjmë intervenim për një leje, një homologacion të cilin është një letër e thjesht cilin duhet të jep një institucion. Nga Oda Ekonomike e Maqedonisë Veriperëndimore thonë se në tremujorin e partë të këtij viti është konstatuar rënje të qarkullimit në kompanitë vendore dhe se ata janë në një situatë të vështirë dhe me borxhe. Kryetari i kësaj ode, Nebi Hoxha, theksoi se një ndër problemet që hasin kompanitë është edhe kthimi i TVSH-s nga pushteti që sipas tij her pas here po vonohet. Kthimi i TVSH-s nga pushteti kohë pas kohë edhe mund ka mundësi që është vonuar dhe kryesisht kompanitë e vogla hasin në probleme duke pritur kthimin e TVSH-s dhe nuk mund të arrijnë qëllimet e tyre të planifikuara për furnizim me mall të ri dhe pagesën e klienteve të cilët i furnizojnë me mall. Sipas tij, si problem tjetër që po hasin kompanitë janë edhe inspeksionet e ndryshme dhe dënimet e mëdha. Hoxha tha se do të kërkojnë nga institucionet që para se të dënojnë, të marrin masa edukative. Këto vlerësime afaristët i dhanë në realizimin e karvanit të Odës, të cilën Oda Ekonomike e Maqedonisë Veriperëndimore për të 6-tin vit me radhe praktikon. Përmes këtij karvani ajo i dëgjon problemet që kompanitë hasin gjatë veprimtarisë së tyre. Edhe përkundër situatës politike, ata thonë se po mundohen që të gjejnë zgjidhje që biznesi të zhvillohet në suaza të normales, por njëkohësisht bëjnë thirrje edhe në formimin e qeverisë së re dhe realizimin e kërkesave të tyre, që siç thon 70% janë të kyçura në programin e ri qeveritar.